Çdo ndryshim stine sjell me vete detaje të vogla në gre. Tonifikimi i vijave të fytyrës. Shumë shpesh na bën të ndihemi mirë dhe rehat. Përveç flokëve dhe thanjeve, rëndësi të veçantë po i kushtohet edhe grimit. Dafina kësaj here ka vendosur të na sjellë një grim më të theksuar, i cili përdoret gjatë mbrëmjes. Për një grim pak më i lëmurat, i mbrëmje, me nuancat të bishtis. Qa ku më përdoj më në gëri që trash, ja ku më kre vetullat, e sa më shumë jam mundu një janë ngritë dhe një trash pak, në një janë të kapt, mirë po të gjithë mund të para se me gjithë në një kapt, të të një këshu pak në nuancën, se kime nuancën të kuqe, kënta, tjera. Aja ka në gjithë gjithë që e këndonë se ma neutrale, preferohet më shumë, për të përder një dhjë, shita e në anëse e kuqe dhe në të përder shumë të kuqe. Unë e përder një asë pak më të ndëllë, si bazë, po është në rëndësi të ndëj që në shirë për në apliku sa më të vërë. Më ndëj e përdorën, korektorën për në bodezat pakënshme në rikur ose në ftyr, për shembo në rësy, janë është pjesa ma e ndishme, atë aplikoni sa ma pakshe, që korektori mos më do këshëm i trash, edhe mos më ndi dhe më thënë shetë në rësy. Që akum përdojë si kontura, në gjimë kafe normal, nuk më përdojë konturat të lëngshme, se po bota një të tepër, i këmë përdojë vish konturat e tërta, e ngorta dhe më thënë, e si highlighter, preferohet me përdojën, mirë po ju të ngorë, se po shkëllqenë shumë, si dhe mos për ditën, po një highlighter që është pak ma i lëngshëm, edhe do kështë tyra njëtin po edhe freskët, edhe shkëllqenë po mënyrë naturale. Vazhëmë me sytë, që të pek i këna aplikë shumë naturale, vazhëmë një nuancë e të në gjithë të portokallë, më një nuancë ku edhe me fatë. Kjo është pjesa kundorë syri, mas pare nga e ngritën pak vetën edhe e aplikojnë sinkën e fotokallë. Shkëllqimin që e preferoj me përdorë, po shkëllqimi për më nësë më keq kuptu, i ki dy loje shkëllqimeve, i ki shkëllqimin që e ka duke dhe nësi sjaj. Ki disa produkte që nuk largohon të produkte, material, më nëshë me aplikë me sytë, edhe duke shumë e freske, edhe është shumë e një, që shka e rinë që ka dorë, duke ma e njëtë pak lëtë i bollet, edhe të nejtë, këtë pjesën, po më nëshë ndej me aplikë lëtë i betullës, dhe me lëne ka pak të sytën, aty ku në pak lëtë funës, edhe grimi duket ma i lëtë dhe ma naturale dhe ma i përmime. Shpesoj që ju ka përqy. Ajo që e bënd të veçantë këtë femër, është talentit e përkushtimi i madhë për punën e saj. Qysh në moshën 18 vjeqare, make-up artist Jani Ziri kishte pasion grimin. Kur keni filluar të punoni si grimera? I këmë pasë 18 vjetë, ku këmë startu me grimu, pasion e këmë pasë gjithmonë, me 18 vite, kërë i këmë pasë në kënë në Slovenia, këmë kry shkollën profesionale për make-up, shkolla vetë me licencume në krejtë botën. E këmë pasë gjithmonë si hobi, po pasi këna marrë edhe përfaqësien e kryolanet, produkt profesional, kemi fillu në 2016 me shqit këtë produkt, ma ndej ka lindë ideja me kryot të shkollën për make-up artist, që me ditë edhe me shqit produkte tona profesionale ma profesional. Diçka në menaxhment, shkenca politike, ashtu edhe fakultetin e kam të kryme në AUK, në ashtu edhe në këtë drejtim. Momentet e fështira janë gjithmonë momentet në fillim, pasi që kom rjetu në Gjermani 18 vite nuk e kom ditë gjuhën shumë mirë, e kom pas gjithmonë andër me hapë shkollën time, ma ndej u kom pak fështirë mi bind njerës me fjallorin tim në fillim, po janë konë shumë të mirat, kuptushme, i ka përqy shumë spjegimi, pastaj me ko, dhe më thonë, e kom përfëcu gjuhën edhe u bo shumë ma e thjesht puna jeme. Si pas Dafines, grimi kësaj stine do të jeti gjallë dhe i guximshë.
Buzët e lyera me ngjyrë kafe e roz dhe qërpek të zgjatur janë disa nga tendencat e këtij sezone. Cilat do të jenë tendencat e ngjyrave të grimit 2018-2019? Po grimi vjeshtës gjithmonë i ka ato ngjyrat më nut, më mat, po shkëlqimet dhe dizat përdoren minimale, ngjyrat pjeshk, ngjyra kafe është shumë që pëlqejet, roz e lehtë. Në gjithë shka që ka zgjidhë nga nuancat, zgjidhë sa më të lehtë. Se ki pink, shumë të dhestë, po të zgjidhë nasha baby rose, në ngjyrat më të lehta. Mirë po që fityra të duket sa më natyrale, si pas make-up artistes në ziri mjafton të vendos një kremin hidratues dhe do të duken i më freskët. Gjithmonë, për shembl, e zgjidhë një make-up sa më të shtrejtë, edhe mendojnë që make-upi sa ma e shtrejt është sa ma e mirë për likur, për nuk e di njërë që është ma mirë me zgjidhë produktet shtrejta ose të mira para se ma apliku shirkon, dhe sa ma e drejtë dhe sa ma e pasë është ftyra, sa ma mirën edhe e shirku. Dhe me thonë, do të me pasë shumë kujdes në pastrim edhe në zgjidhin e kremit, sidomos kremi hidratus është shumë e nevojshme edhe në vjeshtë. Gjithmonë varet nga qytetet, në cilën qytet e kanë shijen e vet edhe preferencat e veta, mirë po inspirohen nga Instagrami, Facebooki im, edhe gjithmonë vi me fotografi edhe kanë qef me bleqat produkt që e kom përdor në një grim të veçantë. Ky sezon vjeshtëdimër ofron alternativa të shumta, prandaj mos lini pasdore me make-upin tuaj për të dukur sa më bukur.